Fermerët bllokuan akset rrugore teksa u drejtuan për në Paris për të protestuar kundër rregullave të qeverisë. Ata kanë deklaruar se nuk kanë ndërmend të heqin bllokadën autostradën për në aeroportin Charles de Gaulle. Synimi është i bëjnë presion qeverisë për industrinë që është rënditur nga lufta në Ukrainë. Premtime dhe fjalë, asnjë vendim, ne po presim për vendime konkrete dhe në bazë të tyre do të vendosim nëse blokadat do të hiqen. Do të marshojmë në Paris po të jetë nevojshme, por do të blokojmë edhe rrugët kombëtare. Me kash mjafton, se mua nuk më intereson shumë se Liza. Kryeministri Gabriel Attal tha se do t'i dëgjoj protestuesit. Evidemment, nous avons engagé une action résolue. Natyrisht ne kemi vepruar për të siguruar sovranitetin agrikulturor të vendit ton. E them solemnisht këtu se duhet të ketë një përjashtim për fermerët francezë. Jam i qartë për këtë përballë standardeve që sa vinë shtohen dhe vendimeve që vijnë nga lart dhe që kush e di nga vinë. Ne do të jemi aty pas një ambiguitet. Et elle attend des réponses et des solutions. Nous serons au rendez-vous sans aucune ambiguïté. Blokimi i rrugëve dhe pikave kufitare po dëmton kompanitë spanjolle dhe portugeze të transportit duke vonuar eksportin e produkteve të tyre. Por la frontera de la Junquera pasan casi do ditë thuaj se 12.000 kamion kalojnë përmes kufirin La Junquera dhe rreth 10.000 përmes Irunit. Për ne, Franca përveç se është një destinacion, është dhe një vend tranzit. Edhe fermerët belg vazhduan me blokimin e rrugëve për fshirat të rëndësishme e 19 që të çojnë në Bruxelles. Ata thanë se do të qëndrojnë në rrugë derisa qeveria të përmbush kërkesat e tyre. Me ta u bashkuan homologët italian që u mblodhën për të tretën ditë rresht me traktorët që bllokuan një autostradë pranë Romës. Fermerët po protestojnë në mënyrë paqësore kundër politikave të Bashkimit Evropian për agrikulturën, rritjen e kostove të taksave dhe rënjen e të ardhurave.